Mëshire për mua. Ja, gjysë kam e kam. Ai se s'ha është do të ma ata, më tha mua. Unë isha i pafuqishëm me ata. Nuk po qaj burgun, o zonja Odeta. Më kanë çuar në ekstrem këta, më kanë çmendur. Përshëndetje miq dhe mirë se erdhët në këtë video. Keni në kanalin tim zyrtar në YouTube, Odeta Dume Mandro. Për të qenë pjesë e live-eve të mia, mund të klikoni poshtë tek fotoja ime. Ditën e sotme, unë do të hap dritare për një të ri me emrin Jurges Shala nga Fieri, i cili të tregoi jetën e tij dhe problemet që i kanë ndodhur vit pas viti, nga një aksident me dëmtime të mëdha, nga një denoncim për dhunë në familje ku përfundoi në burg dhe kreu 2 vite e 8 muaj burg, dhe sot që ka dalë nga burgu në një gjendje të rëndë shëndetësore. Por çfarë ka ndodhur, do të jetë vetë Jurgen Shala që do e rrëfej ditën e sotme, kështu që hap dritaren dhe e përshëndes. Jurges, përshëndetje nga Tirana. Përshëndetje. Më telefonove dje në fakt dhe me sa kuptova ke një problem me drejtësinë shqiptare që kërkon ta denoncosh. Kam dy çështje, unë jo vetëm një. Atëherë po të dëgjoj për të më shpjeguar çfarë ka ndodhur. Kam një çështje që 2009-ën. Më ka dëmtuar motra e gjyqtarit në aksident. Në 2009 ti ke kryer një aksident dhe të ka aksidentuar? Po, më ka lënë me pasoja të rënda. Ka qenë zonjë ajo që ka qenë timon, që drejtonte automjetin? Po, isha në rrugën time, unë, kjo më ndërpreu rrugën ma, se ka qenë kjo ku u shtrua atëherë rruga, u bën këto kalimet, a mund aty të ku është taverna Pelikani, Sheq. A, bëhet fjalë për zonën e Fierit? Po, na Fieri jam, po. Po? Më ka aksidentuar kjo mua, më preu rrugën. Mund të ma tregosh me detaje çfarë ka ndodhur atë ditë? Ti ke qenë me makinë, në këmbë? Jo, me motor kam qenë. A, ke qenë me motor, po? Edhe më merr përpara kjo mua. Më merr zvarr kjo, më fluturoj gati një 40 metro, i zvarru, këpus këmbën. Ke këputur këmbën në atë aksident? E këputa këmbën e theva këmbën, kisha gati një 12 thyrje. Oh. Mora dëmtime edhe na koka, këti na trupi, na krahut. Se kam ndenjtur gati një 4 muaj i shtruar në spital. Kjo mirë që më dëmtoi, ishin 4 persona, këto ishin femra. Lanë makinën aty këto, i kam në vrapu, u tram, diu. Dajta gati një 2 orë aty, s'më vinin makinat. Kam vajtur pa ndjenja në spital. E të mërshme. Po? Nuk më erdhi etusia asnjëherë të më pyeste mua, si është puna fare. Për aksidentin e ndodhur në atë vit në zonën e Sheqit. Po. Ti Nuk më erdhi etusia mua fare të më mirnin pyetje. As prokuror, as etus, as një gjë. Po, çfarë? Po detaje, vajti nana ime me gjithë baban që bëri denoncimin. Mua s'më morën pyetje, unë thjesht kur kam dalur a muaj gusht, a shtator s'ma i mandu, se na qershori u dëmtova. Në qershor ka ndodhur aksidenti të vitit 2009. Po, po. Dhe në muajin gusht ti ke dalë nga spitali dhe fal Zotit. Në fundi gushta, në shtatori kam dalur unë. Vujta shumë aty, jo. Nuk më erdhi askush më të më kërkonte falje, nga njerëzit e saj fare. Thjesht jam kërcënuar nga njerëzit e saj, më thanë mua do bëjmë, po bëre denoncim, do vim, do të presim dhe kam tjera, thoshte, edhe kam në tjetër, e ke të saktë. Por më fal, kur ndodhi aksidenti, ti mbrite në spital pas 2 orëve, ishin qytetarët ata që të gjetën dhe të çuan në spital? Po, po. Por unë besoj që ata qytetarë kanë njoftuar dhe policinë e Fierit. As ka ardhur fare policia të më jepja detaje fare, se unë isha 4 muaj shtruar në spital atje. Denoncimin më vonë e bëri nëna ime me gjithë babanë. Pra, denoncimin në polici e ka bërë nëna juaj, Jurges? Po. Por, si u arrit të identifikohej zonja që bëri aksidentin dhe të dëmtoi ty? Se ti besoj në atë moment nuk, nuk ke parë gjë dhe nuk i ke njohur. Domethënë, kur shkuat bëtë denoncimin për aksidentin, ju s'kishit një emër, thjesht raportuat, denoncuat që ndodhi një aksident. Po kishin bërë denoncim familja ime. Kishte ardhur policia aty. E pra, në vendngjarje ka ardhur policia, këtë këtë desha të dija. Ai ma, po unë isha isha pa ndjenja. Ti ke qenë pa ndjenja dhe ke qenë në spital, por më trego çfarë të ka treguar nëna dhe babai. Policia ka ardhur dhe ka arritur ta identifikojë, le të themi, makinën, targën e makinës, drejtuesen e automjetit që kreu atë aksident. Po s'pashë gjë për veten time, të them drejtën. E qartë se ke qenë në spital, por nëna dhe babai, kjo çështje kaloi në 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 gjykatë? Ja këtu dua të dal unë. Ka ardhur i ky burri i kësaj zonjës që më ka dëmtuar mua. Po. Kishin kalur, mos të gënjej gati nja një muaj kishin kalur, aty që erdhi ky. Edhe i thotë nëna ime, se vetëm nënën kisha aty. I thotë, zotëri ajo nusja jote thotë, më ka dëmtuar djalin, e ka këputur djali këmbën, më ka lënë sakat tërë jetën, i thotë. Të përgjigjeni për këtë, thotë. Nëna ime do ja bëni këmbën siç e kishte, do ta rregulloni. Mirë tha ky. La një numër telefoni ky. Lamë si burra dhe tha, do takohemi për nja dy ditë, tha ky. E qartë. Edhe këta s'erdhën fare më, e marr telefonun, mua më kërcënojnë njerëzit e këtyre, do vinë, do të vrasin fare, do të presin dhe atë kamën tjetër, më thoshte. Ua, po kjo është e tmerrshme. Nuk e denoncove në polici se përpos që u krye aksidenti, dëmtime të mëdha, ti ishe në spital, këta njerëz të kërcënonin që ti mos ta denoncoje. Kë do të denoncoja? Qytetarët, ata që po të merrnin dhe po të kërcënonin, familjarët e saj, ata të denoncoje. Kë do të denoncoja shtetin, ajo e kishte vllain gjyqtar, kryegjyqtar. Unë isha i pafuqishëm me ata. Po kur dola gjyq aty e i mbyllën gjyqet sa hapën mbyll sytë tha. Me kë do hahesha? Ja, më thuaj ti, gjen dot drejtësi me këta? Që më kanë lënë gjysëm njeriu sot që po vuaj, jam dhe familjar. Pra, Më thuaj. zonja që kreu aksidentin po më tregon që është motra e një gjyqtari në qytetin e Fierit. Po, ajo është arsimtare e ciklit të ulët. I dashur Jurges, më vjen shumë keq, sinqerisht për këtë histori që po më tregon, por çështja paska kaluar në gjykatë dhe ju jeni paraqitur në seancat gjyqësore. Mua më bën padrejtësi nuk më dhanë drejtësi kurrë. Nuk pash drejtësi nga këta. Çfarë vendosi gjykata? Doktorri e kishin njeriun e tyre këta doktorrin atje, Tiranës, që më bëri mua operimin. Ky thjesht kishte shkruajtur plagë të lehta. Kur unë kam ndenjtur 3 muaj e gjysëm, 4 muaj aty, Si i paskam pasur plagë të lehta, ku e lexoi akuzën prokurori. Pra mjeku në epikrizën e tij ka shkruajtur dëmtime të lehta në trup. Po. Ndërkohë që ti ke kryer një operacion. Po, unë ja ku i kam shenja, ta tregoj më fal. Ja, gjysë kam e ka. Po. Është më madh, tu. Deri këtu lart. Dhe këto janë dëmtime të lehta? Turp. Edhe nuk, ore, di ça doja, vinin të kërkonin falje. Jo, jo, ndalemi pak, ndalemi pak, Jurges. Unë nuk e di, unë nuk e di kush mjek ka bërë atë epikrizë dhe ka shkruajtur dëmtime të lehta me atë që pashë unë. Unë nuk jam mjeke, por vetëm ajo që pashë unë nuk quhet dëmtim i lehtë. Po s'është dëmtim i lehtë se unë kam ndenjtur 3 muaj e gjysëm, 4 muaj maksimumi atje, të lutem, nuk gënjej unë. Por Ja ku i kam faktet. Asaj gjyqtare nuk ja tregove këmbën në atë seancë gjyqësore për të treguar që ja kjo është këmba ime dhe ky është dëmtimi i lehtë? Ja tregova, nuk pati askush mëshirë atje. Unë pata avokatin që ma bëri të zezën, se mbante avokati im anën e asaja, se ishin njerëz të tyre. E di ça më ka thënë avokati mua? Po. Më erdhi m'i mori ca firma ky mua, me, me dinakri, e mbylli çështjen, më tha mua, ik se s'hahesh dot me ata, më tha mua. Ka qenë qershori, korriku. Nuk hahesh dot me ata, më tha mua. Ore i thashë unë, nuk është puna për t'u ngrasës ne s'jemi ngritur për, për t'u vrarë, i thashë, po më japin ato që më takojnë, i thashë, më lidhi dhe i pensioni, i thashë. E të paguj damin që kam paguajtur unë atje se më futi dhe borxh, se gati unë u futa 8 milion lekë borxh atje. Për shëndetin tënd, e kuptoj. Thjesht të të drejt. Se unë jam realist për veten time, nuk dua të shtirem të gënjej. 8 milion lekë u futa borxh unë. Për ato muaj që qëndrove në spital dhe për operacionin që ke kryer që besoj ke brenda pllaka he, he, hekuri në, në këmbë. Po, po i kam hequr. Isha cop cop unë për faqe të zezë, zoti, unë i humba shpresat, thashë na, nuk ma merr mendja më që të ngrihem unë të ec, si i humba shpresat. Edhe sot e saj dite po vuaj. Por, i dashur Jurges, gjykata Çfarë vendosi? Të shpalli ty fajtor? Ja, si është e vërteta. Unë një herë jam paraqitur në gjykatë atje. Po. Pastaj nuk nuk më linte avokati të futesha, më i bënte i bënte gjyqet avokati pa dijeninë time. Pra, le të themi, ai avokat që ti i kishe dhënë të drejtën që ai të përfaqësonte, nuk të njoftonte për seancat gjyqësore. Jo, asnjëherë, kurrë. Pastaj ka ardhur ky, më ka kërkuar nja 2-3 firma mua që m'i ka marrë, edhe më tha mua u mbyllën gjyqet, ti shiko terezinë tënde, më tha mua, jo, jo, shikoj hallin e vet, tha. Se nuk hahesh dot me ata, se ata janë shtet vetë, tha. Hajde, avokat, hajde. Nda jetë Çela. Nuk e njoh dhe nuk dua ta paragjykoj, por ai nuk të informoi që gjykata vendosi të ta lexonte dhe të ta dorëzonte atë vendim gjykate? Ata i kishin mbyllur pa dijeninë time, s'i kam këtu shkresat. Po pra, e ke lexuar vendimin e gjykatës. Çfarë ka vendosur gjykata në faqen e fundit? Jo, po, unë këto i mora atje te arkiva i mora. Këto. E, e qartë, sepse avokati nuk të ka informuar dhe nuk të ka vënë në dijeni. Të ka thënë shiko hallin tënd edhe u mbyll gjithçka. Por gjykata ka marrë një vendim. Këta i kishin bërë kështu ja. Mua më nxorën të smur me të meta mendore, këta e nxorën kështu pa patent. Ishin të dy në faj me gjoja. Ajo u dënua? Jo, nuk u dënua. Por, të lutem, ai vendim gjykate, nëse ke mundësi, kalo te faqja e fundit dhe ma lexo. Se jam i sigurt që është dënuar edhe zonja në fjalë që ka kryer aksidentin dhe mbi të gjitha ka qenë pa patent, pa leje drejtimi. Ja, s'po shikoj mirë, s'po shikoj, shikoj, shikoj. Po, mund të na ndihmoj. Me kë je aty pranë? E më fal dy sekonda. Jo. Lexoj çfarë? Jemi live dhe do të pres, është shumë i kuptueshme. Është bashkëshortja? Po, po. Le të ulet bashkëshortja. Përshëndetje e dashur. Si quhesh? Ermira. Emira, të lutem, do shkosh te faqja e fundit ku thuhet vendosi, dy pika, ato më lexo. Për këtë arsye, gjykata vendosi, deklarim të pafajshme të të pandehurës Aurora Damini për veprën penale të shkeljes së rregullave të qarkullimit rrugor, parashikuar nga neni 290 të Kodit Penal, për shkak se nuk provohet që e pandehura ta ketë kryer veprën penale për të cilën akuzohet. 2. Deklarimin fajtor të të pandehurit Jurgest Shala për veprën penale të drejtimit të mjetit pa dëshmi, parashikuar nga neni 291 të Kodit Penal dhe në bazë të neneve 291 të Kodit Penal. Dënimin e tij me 50.000 lekë gjobë. Pra ka dalë fajtor, është dënuar dhe me 50.000 lekë gjobë. Po, po. 3. Detyrimin e të pandehurit Jurgest Shala që këtë gjobë ta paguajë brenda një viti nga dita e marrjes formë të prerë të këtij vendimi. 4. Automjeti tip Ford Fiesta me targë FR 0785 B, si dhe motoçikleta pa targa së bashku me dokumentacionin përkatës të secilit t'i kthehen përkatësisht të pandehurve Aurora Damini dhe Jurgest Shala. Shpenzimet proceduriale në hetimet paraprake në shumën 4500 lekë dhe ato gjyqësore në shumën 40.000 i ngarkohen të pandehurit Jurgest Shala. Kundër vendimit lejohet apel në Gjykatën e Apelit Vlorë brenda 10 ditëve nga e nesërmja e shpalljes. Gjyqtar Alfred Konomi, sekretare Florida Kalliu, gjyqtar Piro Sota, gjyqtare Nafie Curri. Faleminderit zemër, faleminderit. Le të ulet Jurgeni. Kjo na duhesh që të lexohesh ditën e sotme. Jurgen. Po. Ajo ka dalë e pafajshme, fajtor ke dalë ti dhe je dënuar edhe me një gjobë. Po, normal ajo do dilte e pafajshme derisa kishte vllain kryegjyqtar. A dihet? Por gjithsesi, ti pse nuk e apelove këtë vendim në shkallën e dytë në gjykatën e apelit të qytetit të Vlorës? Pse nuk bëre një apelim? Këto, këto pengesat më erdhën nga avokati mua. Se i mbylli avokati këto këto punë. Po ndalemi pak te ky avokati jot. Uh, Jurges, ti më tregove pak më parë që avokati erdhi, më solli disa fleta dhe unë firmosa. Po, pa dijeni. Më tha mua është për të mirën tonë, tha ai, na duhen këto firmat. Ai mori për tjetër gjë ato, i mbylli shpejt e shpejt ato, s'më dha shpresa më. Por ti nuk i lexove? Jo, nuk i lexova. Po ky është gabimi më i madh i shqiptarëve, që besojnë kaq shumë dhe nuk lexojnë asgjë dhe firmosin. Duhet t'i kishe lexuar për të kuptuar për çfarë po firmosje. E ke shumë drejtë, po ja këtu e humba dhe vigjilencën. Por ai si si t'i prezantoi këto dokumenta? Domethënë firmosi për çfarë? Se besoj ti e ke pyetur, do t'i firmos avokat që nga për të mirën tonë, por për çfarë na ndihmojnë këto ne? E ke pyetur, si ta shpjegoj? Jo i thashë për çfarë janë, janë për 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 neve, tha, është në favorin tonë, tha ai. Po nuk, nuk të dha asnjë shpjegim? Jo, i dhi firmën këtu, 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 emër mi emër firmë. Është për të mirën tonë, mos ki merak fare, më tha mua. Se do ta ndjeki deri fund, tha. Kaloi një javë, tha mua, u mbyllën gjyqet, tha ai. Ik, tha mua, ai ti ke një motor për të marrë atje, tha. E shiko të rezin tënde se nuk hahesh dot me ata, tha. S'më ka apeluar ky asnjë gjë mua. Ky s'po më hapte edhe telefonin më mua. Nja dy herë që i vajta atij të lutem shumë, tha mua, s'ke punë më me mua të vish këtu më bezdisësh, tha mua. Se unë mbarova punë, ta mbylla gjyqin. Po, ma mbylli gojën. Dhe sinqerisht më vjen keq Jurges për atë aksident të rëndë, për këtë vendim gjykate që bashkëshortja jote lexoi, për atë këmbën tënde, që sado që falë Zotit ecën, nuk je më i aftë të punosh siç ke punuar dikur. Dhe ja, ku është dhe e keqja e këtij doktori, se dhe ky doktor ishte shumë i keq. I thashë na, kur dola në spitali, ndejta nja një muaj e gjysmë në shtëpi unë, kam vajtur me, me nanën time dhe me kushëririn tim në Tiranë. Po. Thjesht që të më jipte një ashtu ky mua. Epikrizë, që ti të dilje në kemp dhe të trajtoheshe me kemp. E, për kemp, bravo të qoftë, se s'po më vjen dhe mua fjala tani. Jo, tha ky se vete humbur, s'je i aftë për punë, ti më tha mua. I thash, si qenkam i aftë për punë, i thash. Ec më tha mua të lutem shumë se kam punë, tha ai. Edhe u ngrit një pacient atje. I kishte dhe ai një hall. Ishte aty. Edhe më pa kamën mu, si qenka për punë ky o doktor, tha. U kanë këputur dy gishta, tha ai edhe marr, marr kem, ky gjysë kamë, pa të thyer, e gjysë kamë se ka, tha. Kështu a, se e di unë, tha. Unë nuk jam eksperte, Jurges, por thjesht fakti që ti ecën nuk do të thotë që je i aftë 100% për punë. Nëse ty nuk të takon 100% kemp, gjysëm kempi ty të takon patjetër. Dhe Kjo ku është kjo zanafilla tani? Mua më takonte kemi nuk e dha doktori si i shkruajtën plak të lehta këta që mirë të dilte kjo e pafajshëm. Po pra. Mos i prishë imazhi këtyre, e kupton ti ça bëhet? Dhe ai tashmë nuk bën dot një epikrizë të dytë të të shënojë ty që ti meriton kemp. E qartë, e kuptova. Se në epikrizën e parë ai shkruajti dëmtime të lehta. Po ku kam dëmtime të lehta unë gjysë kam e kam e kam cop cop kam mezi sa eci jo. E qartë, unë e pashë. Ti isha i saktë, pse do duhet të ankohem ty tani unë? Unë s'jam i saktë prandaj, se jam nevojtar, nuk jam i saktë, nga kama, jam i smur, po heq, kam që 2009-ën, nuk eci dot. Të besoj, të besoj. E pash vetë, ma tregove këmbën dhe e pash gjendjen në të cilën... Tani kam, kam nuse, kam fëmijë të vogël, kush do kujdeset? Tani që kam dy vjet që më nxorën kem këta mos më ndihmoi një shoku im, 80.000 lekë të vjetra marr. I dashur Jurges, ajo që mua më dhëmb shumë në këtë histori, përpos shëndetit tënd që është dëmtuar ajo këmba jote, më vjen keq që këta njerëz që të dëmtuan nuk të kërkuan asnjë falje, lëre të të dëmshpërblenin. Nuk falje fare. Sinqerisht, nuk më kanë kërkuar falje. Përkundrazi jam jam kërcënuar nga njerëz të tyre. Edhe unë sot asaj dite nuk i njoh kush janë. Sinqerisht nuk i njoh, kurrë, nuk i njoh. Ky është kulmi, që jo vetëm nuk të thanë më fal, apo të dëmshpërblenin, le, thjesht fakti 3 muaj në spital dhe është një kosto e madhe dhe unë e kuptoj këtë gjë dhe ti ke hyrë në borxhe për shëndetin tënd, por edhe të kanë kërcënuar, ky është kulmi. Po, për zotin, po them, më kanë kërcënuar në telefon, njerëz të saj. Bahan këta horrët ta çan të jashtë. Po i thashë unë pse më kërcënoni, pse më shani, për çfarë arsye i thashë. Ata i ra shkurt se do të vim aty do të vrasim, thosh. Hajde më vrisni, thash, unë i vdekur i vdekur jam. Ja kështu funksionon këtu, këtu, këtu ke të bësh me horra, jo me njerëz sinqertë. Hajde se kjo gabim ishte, aksident, nuk, nuk, nuk askush nuk kërkon vrasje me qëllim, aksident është, vin tjetri kërkon falje. E the mirë. Ore, unë s'do, unë s'do ngre armë të vrasë, jo, ore. Njeri që vjen kërkon falje, është burrnore, është sinqeritet. Po këtu nuk kanë mëshirë këta, këta janë kështu. Di unë o zot, kanë një, kanë një njeri këta që ja hap sytë ai, dhe janë, kanë, kanë zotruar Miliarda lekë, dhe ju duket vetja sikur kanë gjithçka. Nuk është gjithçka leku, jo, radhë parë duhet njeriu, humanizmi. I dashur Jurges, unë jam e sigurt që kjo familje, këta njerëz që të kanë dëmtuar, të kanë lënduar, të kanë kërcënuar, të kanë prishur cilësinë e, e jetës tënde. Ma kanë prishur, ma kanë prishur drejtimin e jetës. E qartë. Ma kanë prishur drejtimin e jetës. Nuk ka ku të vijë më keq. Unë do doja që ditën e sotme në këtë live të përçoje një mesazh këtyre njerëzve që jam e sigurt që do na ndjekin dhe mua do më telefonojnë. Jam e sigurt kështu më ndodh përherë. Në çdo live që denoncohet një problem, denoncohet një skandal, mua më telefonojnë. Pala tjetër dhe kjo është e sigurt. Çfarë do ju thuash sot? Po të vinë kërkojnë falje. Edhe të përgjigjem për të dëm që më kanë bërë. Se më kanë shkatërruar jetën. Nëse ka drejtësi, nëse ekziston drejtësia, unë me sa kam parë, këtu nuk ekziston drejtësia fare njëherë. Këtu drejtësia është zero. Unë për vetën time i kam humbur shpresat te këta njerëz, te kjo gjykatë e Fierit njëherë, se është hera e dytë që po më bën padrejtësi, nuk është vetëm kjo. Ja ku i kam dhe këto tjerat me fakte konkrete, që i mbyllën, i mbyllën çështjet. 2021. Dhe fukara po jep pish për pjetë. Pse më lume? Jam Jep pish për pjetë. Pse? Pse? Pjera ki, pija shu, dhe vjen këtu, rrrr, ja be. Më lume, Ma ke bërë kokën na. Më lume, unë po them moralen më lume. Pra ti ke dhe një problem të dytë që i përket vitit 2021. E kam një problem të dytë. Dhe çfarë ka ndodhur me, me problemin e dytë? Pse ke përfunduar sërish në gjykatë? Unë tani pata, pata një problem me familjen, debat me plakun. Po. Plaku ishte i pirë, vete bë kallëzim të rrema atje, me sëpatë në dorë. Për ty? 2019. Po, po. Dhe të denoncon për çfarë? Për dhunë familje, që unë s'e kisha kryer fare. Vetëm thjesht ishim bërë debate në aty, isha unë, nëna ime, motra, vllai. Po. Do të ishte vërteta se kishte, se pinte plaku im, abuzonte shumë. Me alkoolin. I thoshte ama ti, i thosh jam. Po. Ky vete me sëpatë në dorë atje, do më vriste çuni me sëpatë, ma ka hedhur distancë 7-8 metra, ça thoshte. Që s'ishte e thellë fare kjo. Dhe çfarë ndodhi? Policia erdhi? Ma policia s'erdhi, unë vajta vetë në nënën time atje. Tregova të vërtetën. Këtu këtu ka qenë një avokat këtu në 2019 një Klajt Gjymerti. Komisariat. Po. Këta shkruajnë vetë, flasin vetë atje, unë i tham, ore nuk janë të vërteta fare këto. Sepse, përveç se ke dhënë ti një deklaratë në polici, ka dhënë dhe nëna juaj, që ka treguar situatën që ai ka qenë i dehur dhe ka bërë këtë denoncim. Po, nuk e morën fare për bazë, as plakës time, as mua. Vjen ky avokati, hajde vllai jot ti më thotë ky mua, mos e vri mendjen. Kush, avokati i parë që të mbrojti në çështjen e parë? Jo me ky një, një djalë i ri ai, një 20 ca vjeç. Po mirë, përpara se të më tregosh çfarë ndodhi me me seancat gjyqësore dhe çfarë ndodhi me me ty, pas asaj dite që babai të shkoi të denoncojë në polici dhe ti vajte më pas me nënën, ditën tjetër kur babai t'i doli pija, çfarë të tha? O babi vajti aty i tha nuk është e vërtetë, mua më fusin brenda këta. Ky Klajdi, ky avokati? Po. Më thot mua, hidh firmë këtu dhe ik shpi, më thot ky, më firmos unë, pa, pa dy letra, tre letra atje, thot mua ik se do ike shpi. Edhe tani më thot mua, i thot këtyre polica merre çojnë te 72 orëshi, më thot, i thot atyre. Por i thashë për çfarë i more këto firma ti moj. Edhe më thot ky Ilia ky i Pak rëndësi ka. Po. Jo, se kam për detyrë do ta them me emër me emër, ose bëj përgjegjësi unë. E qartë. Muça, Ilia Muça. Po. Po thotë mua ky, do më japësh 3000 euro, tha mos të hash kokrrën e burgut bashkë me avokatin. Më jep mua 3000 euro, i fol me vllajin, na merre telefonin, fol me vllajin që t'i bjeri 3000 euro që të dalësh s'do hash kokrrën e burgut, më thotë ky. Si me faj si pa faj do bësh burgut, më thotë ky mua. Po i thashë na, ço burgu do bëja sikur të kemi, thashë nuk t'i jap, i thashë lëre që s'kam unë 3000 euro. Mirë, thotë, ky vjen plaku im. Thotë plaku im, ore, e di si është puna, unë isha i pirë, tha, u gënjeva, tha, nuk janë të vërteta ato. Do ta hash ti dy vjet burg, tha, po lëre çunit se do bëj dy muaj do dali, tha, plaku tim. Po. Më rrasin bramba mua këta, një që bëj burgun kot. Po dale pak, pse ti u dënove? Dale se kjo është më e keqja tani, nuk po qaj burgu nuk këtu më. Më dënuan 4 vjet ta mua. Po, heqje lirie, për dhunë në familje, po? Po qaj burgun unë, se burgun po e po që e para kotën. Veta atje unë, më çojnë në, në burgun e Fierit, Mas 4-5 muajsh më merr infeksion kama, mo, këta që kisha të smur në pisllaku atje. Më bëjnë sa gjilpara këta të forta mua. Po. Më bëjnë mua këta 4 gjilpara në ditë, dy njëherëshe. Bëra unë, gati një 20 e ca gjilpara. Ka qenë muj korrik. Në muj tetor, nëntor, po më të shqetësime këtu, më më shponte. Po. Tani do më bante analiza doktori i burgut mua, se ky do më dëmtoi doktori i burgut mua. Ky tani Mjekim të gabuar. Më fut më fut akën për të thithur gjilpar nuk thithesh ajo, ishte trashur gjaku. Oh. Edhe bie pa ndjenja unë atje. Në burg. Po, më, më. Më, më përmat me alkool ky mua. Më vete shtroha mu, si për kamën atje. Nuk më thot gjë ky mua. Unë isha bërë gylliver. Vete si për kamën unë atje, për t'u kuruar. Edhe i tha mor s'jam mirë më shpon këtu, më shpon këtu, nuk di, unë tha ça ke u, s'ka fonde institucioni këtu, thoj shpisë, tha që t'i bëj analizat e privati, më thot mua. I them nënës time unë, m'i bë çik analizat i ka ti te privati paguj ato edhe nise faturën i tham unë nënës time. Vete nëna ime paguan atje 90 a 100.000 lekë. Bëj analizat atje unë, vi përgjigja për nja 2-3 ditë. Edhe më pyet doktori mua. Ke qenë përdorus heroine me sheringë ti më thot mua. Jo i tham unë. Për më më gënjen thot ky i burgut, ke qenë apo jo? Jo i tham unë. Më çonte tjetri atje, i shikon analizat ky Fier këtu. Po. Doktori Molshi Fier. Po, po sa keq i kanë dalur ti. Unë s'kisha ndonjë shqetësim, t'isha fazë të fundit. E qartë. Po sa të kishin filluar më ato. Më jipte shpim këtu ja, më shponte. Ma merrte frymën, kapte dy herë, tre herë në javë. Po nuk e dija. Edhe më thotë ky mua doktori tore, ke qenë përdorus heroine ti më tha mua? Kurrë i thashë, no. Më gënje thotë dhe ky këtu ja. Jo i thashë. Po alkool ke pirë? Kam pirë në i gotë raki në i birrë, i thashë, po jo shumë, nuk kam qenë abuzues. i thashë. Ja një herë në muaj. Mirë, mirë, tha i, po kështu me shëringa heroin ke bërë, më thotë, mo jo, jo, kurrë. Edhe i thotë këtij infermierit burgut. I ka dalë shumë keq analizat, tha. I ka shumë të rëndë. Vetëm burg atje, doktori ma mbante sëmundjen sekret, më pastaj. Dalë në gjyq, se isha dhe me gjyqe, unë. Unë i thashë, s'kam qenë përdorus heroine, i thashë, unë këto, këto shqetësime më kanë ardhur kur më ke bërë 22 gjilpara aty. Ku i mbarova ato gjilparat, mas 4 muajsh më ka dhënë shqetësim në ato gjilpara. Jo, tha, ky s'ka shanse. Ke qenë përdorus heroine jashtë, ma bënte fakt të kryer. Unë kam qenë, mua këto më erdhën na, na gjilpara dhe na kokrrat që më ipte doktori, që ishin të forta. Dhe çfarë dëmi kishin bërë këto ilaçe në trupin tënd? Më kishin dëmtuar mëlçinë, sikur isha përdorus heroine me sheringë. Pra, le të themi nga gjilpërat që ti bëre, u dëmtua mëlçia dhe mjekët prandaj dyshonin nëse i kishe qenë përdorus i heroinës apo jo. Ma bënin ata fakt të kryer për ta larguar nga vetja tyre. E qartë, e kuptova. Pastaj fillua karvanet pastaj, na muj na muj dhjetor, janar 2020-ën, këta pastaj po ma manin sëmundje sekret. Jurges, të lutem, ë ti ishe në burg, vazhdoje seancat gjyqësore, pra le të themi ishe dhënë masa arrest me burg, por ende nuk ishte marrë një vendim. Gjykata çfarë vendosi për çështjen e dytë që babai të të denoncoi për dhunë? Po, Një nana ime, avokati më thoshte mos mos thoj jam smur, pranoje se gjynah baba jot se do bëj baba jot dy dy vjet burg. Për denoncim të rremë. Po po, më thoshte Nexhip Dauti, avokati. Por gjuk Vinte plaku plaku im pati presione na na polici gjyqësor edhe na prokurori. Nana ime vinte aty e ngrinte zanin tha çuni im është i pafajshëm tha nuk nuk është e vërtetë ai që ka thënë burri im se ka qenë i pirë tha e ka kapur vetë sfatën ka vajtur policia është akoma sfata atje tha që ka vajtur burri nuk ka kapur çuni im sfatë avokati ky prokurori u ngrit zoti gjyq, gjyqtari tha Nana gjithmonë do të mbroj çunin tha nuk është e vërtetë pse s'ka ardhur Gimi e nuk ka ardhur Gimi këtu tha se i ke thënë ti mos hajde se i thoshte prokurori Andi Bogaçe. Por ty gjykata me sa vite burg të dënoi në fund? Çfarë vendosi gjykata? Mua më dënoi ky Andi Bogaçi më dënoi 4 vjet, nuk më mori atë sëmundjen parasysh fare që i thash, ore jam i smur në mëlçi, jam ka dëmtuar institucioni fare fare, nuk donte ta dinte. Ti u dënove me 4 vite heqje lirie. Po. I kreve 8 ma la Gjykata, se e kisha pa pranim. 2.8, pra prokuroria kërkoi 4 vite burg, gjykata vendosi me 2 vite e 8 muaj heqje lirie. Po. I kreve të plota? Të plota. Jam vajtur pastaj atje, filluan ato torturat e mia, kërkoja ndihmë unë, mua të këqijat më erdhën vetëm nga doktori i burgut, edhe nga shefi i regjimit, më marrin ta më, më çojnë në izolim. Mos më thuj jam smur, se i thosh jam orë po ankohesha, jam smur, jam smur, ta më thoshin mua më rrifnin, më çonin në izolim, kanë gjujtur. Më mbanin dhe lidhur atje. Mos thuj jam smur, thoshe, se ti s'je mirë në trutë e kokës, më thoshin mua ato. Thua kot. Jam torturuar me dajak, jam mbajtur lidhur atje. Nuk po qaj këtë burgun që e bëra kot. Po po qaj smundjen. Se sot e saj dite jam smur. Mëlçia është e dëmtuar. Po, po. Kam shqetësime. I dashur Jurges, kur ke dalë nga burgu? Bëra 2021-shin, bëra kallëzimun në, në, në 2021-shin në Në janar, bëra një kallëzim aty unë te SHKB-ja, se më çuan këta vetëvrasje u preva nga duart, vinin këta mbanin lidhur, më torturonin atje, kam vujtur. Bëra një kallëzim atje, mezi sa erdhi dhe ky i SHKB-së mbanin anën e tyre. Por... Bëra denoncimin atje, më tha mua, ore, në qoftë se do japësh kallëzim të rremë, do dënohesh një vit burg, më tha mua, mbaju përgjegjësi, i thashë mua. U kisha shumë gjëra për të shkruajtur atje, i mezi sa i mbushi tre fleta, i tha s'ka më fleta format, i tha ai. Jam torturuar, jam kam mbajtur lidhur. I dashur Jurges, sot si je me shëndet? Nuk jam mirë. Çfarë po vuaj nga mëlçia. Çfarë të kanë thënë mjekët? Je me medikamente, me ilaçe? Edhe me këto popullore po ashtu. Kam marrë ilaçe gati dy vjet e gjysmë. Por marrëdhëniet me babain si i ke sot? Mirë. Le të themi një ditë ku ai kishte konsumuar shumë alkool, të solli këto po, po, probleme kaq të mëdha sa ti përfundove në burg, u dënove me dy vite e 8 muaj burg, Vuajtje në burg, sepse në burg sigurisht vuan. Edhe ishte edhe kjo korona që s'vinte as nana as babai mua se doktori i thoshte nënës time babait çu një shiko Fromozës ku i mirrja telefon s'jam mirë i thoshja unë. Doktori fillonte bante intriga i thoshte jo është mirë ai se ai nuk është mirë na trut na shan neve. Diku ça ngatërronte ai, lloj lloj intrigash i bënte nënës time. Ore ça më thotë ai doktori mos se bën zhurëm ti i shan ata i godet. Jo i thashë unë s'është e vërtetë. Sillu mirë aty më thotë. Unë jam smur i thashë më kanë më kanë çu në izolim mbajnë të lidhur i thashë. Tjetër për tjetër bën. Prej vitit... Jo, dha gjyq unë këta, po, edhe të them kryesore. Kur dole nga burgu? Po, kur kam dalë, unë kam dalë 16 mars, 2021, në, në shtator filloi gjyqet unë pa avokat, pa pregatitur, unë pa pritur më thirrën, tha mua. Se s'merrte asnjë avokat përsipër mua, për këtë çështjen. E qartë. Se kishin biznes, tha, burgun, burgun e gjykatën janë të lidhur, tha, e mbrojnë njëri tjetrin këta avokatët. Asnjë nuk më mori përsipër të më ndihmonte, kurrë, s'e bëri askush. Nuk treguan as pak një humanizëm. Më pyet ky mua gjyqtari. Më thot mua ti që ke si kokërr e mollës tha mua, për ça i ke hedhur gjyq tatin, më thot ky mua. Gjysh që kam si kokërr e mollës, i tha mua. Prokurori nuk është ngritur asnjë pyetje s'më ka bërë mua. Prokurori që isha i mbrojtur i shtetit. Isha I dëmtuari, nuk është ngritur një herë ky prokurori. Ja kam thënë fije për pe, unë këto mbaj unë përgjegjësi, i thashë, në qoftë se flas unë mashtrime gënjeshtra, më fusni në burg mua, i thashë, për kallëzim të rremë, i thashë. Ja kam thënë unë fije për pe, se s'më linte ai të flisja, m'i ka ndërprerë, ulu aty më ka thënë mua. Se ishte apostafat për t'i mbyllur gjërat. Është mbyllur ky gjyq apo je akoma në proces? Jo, me xhan, i mbyllën këta. Pra, ti bëre një denoncim për dëmin që t'u bë në burg dhe po. u mbyll çështja. I dashur Jurges, unë uroj që zëri juaj të dëgjohet nga ky live i sotëm. Më vjen keq për gjithë këtë histori që dëgjova sot. 4 vite që ke dalë nga burgu, besoj që jeta juaj është e vështirë. Është bërë më e vështirë. Po po jam Nuk po qaj burgun o zonja Odeta, nuk po qaj burgun, po qaj smundje që kam tani. Mirë që isha i smur na kam. Më lanë çyryk të ria, po tani më dëmtoi edhe institucionin a burgu, burgun e bëra kot, kjo është vrasës vetën tani. Më kanë çuar në ekstrem këta, më kanë çmendur. E di sa po vuaj tani, unë s'e kam gjatë tani, kam dhe një fëmijë të vogël. E kam sëmundje kronike. Ke dalë me hepatit, domethënë mëlçia është dëmtuar, je me hepatit, domethënë çfarë ka ndodhur? Po. Me hepatit. Po me hepatit, me hepatit më nxorën mua ata. Çfarë hepatiti ke? Po hepatit C. Hepatit C. Ah, po. Që duhet të jesh shumë i kujdesshëm, le të themi, në jetë. Po s'guxoj të ha një gjë të skuqur o ti. E kupton ti do i kam gjërat kështu tani i kam të kufizuara. Dhe ti dyshon se je infektuar me këtë hepatit në burg kur janë bërë ato gjilpëra. Po, po. Po, aty më erdhi mua. Aty më erdhi, se isha mirë, unë s'kam pasur, s'kam qenë i smur. Nga gjilpëra dhe nga kontra që më kanë dhënë ata, aty më dëmtuan, këta më dëmtuan mua. 2019 më kanë dëmtuar. Jurges, do ta mbyllim me një mesazh, më vjen shumë keq për jetën tënde, sinqerisht. Këta nuk patën pikë mëshire për mua. Talleshin atje, me sëmundjen time. Më mbanin lidhur vinte jepte urdhër vetë doktori. Ke parë ti, këtë vinte doktori në izolim, i thoshte atyre mbani lidhur këtu. Jam mbajtur një vit, një vit e ca në izolime unë atje. Që kam qenë i smur, që nuk më mbanin nëpër njerëz normal, mos më dilte smundja ime me një vesh tjerët. E qartë, Jurges, nuk do të mbaj gjatë, sinqerisht u preka, të uroj jetë dhe shëndet, e mbyllim me një mesazh të fortë që i drejtohesh institucioneve të drejtësisë shqiptare, se me atë e ke të gjithën që ti kërkon drejtësi dhe nuk të është vendosur drejtësia. Unë kam folur me drejtorinë e përgjithshëm, me Helsingu, ku kam qenë brenda atje dhe për ata jam rrahur, unë më kanë marrë këta të gatshmit zvarrë me urdhër të drejtorit, të shefit policisë, që flisja me ata që i tregoja të vërtetën. Më kanë lënë këta 6 muaj pa folur, 7 muaj pa folur në telefon më. Pse ti denoncove nga burgu? Po, ka, vetëm që bëja denoncim, kam folur me Helsingun, me drejtorinë e përgjithshëm. Kush është mesazhi juaj? Të marri masa kjo gjykatë e lartë atje, Spaku, për këta. Se janë, këta janë më shumë se një kriminela këta këtu janë, të burgut Fierit. Këta kanë bërë krime, jo vetëm unë, Denoncim i kanë bërë dhe tjerët aty që doli me 6 muaj arrest shtëpie ai. Ai doktori. Jurges, ne do vetemi bashkë në kontakt, po ta them edhe një herë. Pasoja tani nuk falet kjo, kjo është shumë e rëndë që më kanë bërë mua këta. E di pse, mirë që më dëmtuan nuk më dhanë as ndihmë, kanë mbajtur të lidhur nëpër izolime, e më kanë rrahur. Që mos ta ngrija zarin unë që të thosha jam i smur për të mbrojtur vendin e punës ata rrezikohesh jeta mua. Ja këtë banin këta Odeta. Ai të poshtër janë këta, ai të, ai të ligj janë. Kam vujtur unë atje dhe e ngre zarin me plot bindje, nuk kam frikë. Se mua atje kështu e ngrija zarin ku flisja dhe me gazetarët unë. Me drejtat e njeriut. Nuk pash, nuk pash askush unë të vinte atje të më ndihmonte. Të uroj dhe një herë jetë dhe shëndet, uroj që zëri juaj të dëgjohet nga ky live, nëse historia është kështu siç ti e tregon, Po, po, fije për pe, e nuk e luan as topi. Nuk e luan as topi. Edhe kam më shumë se kaq për të folur. Pse çfarë ke tjetër? Nuk jam vetëm kaq sa fola unë. Ka të tjera, le të themi? Po ka shumë. Ja, janë shumë akuza që të rënda këto që më kanë bërë ta mua. Nuk është puna që që është vetëm kjo që më kanë dëmtuar. Ta mirë që më smurën, po dhe më rrifnin, më mbanin lidhur, po them, më mbanin peng, më mbanin smundje sekret. Vinin edukatorët atje, njëra nga Vlora, Lotnidha më thoshte më o, o Gesi, do të thotë motra të drejtën. Ishte moshë e madhe kjo 50 vjeçe. Këta po ta mbajnë smundjen sekret, ti nuk e, e kupton që këta po të rrafin që mos të flasësh. Rri, më tha më, ke edhe 6 muaj burg, 7 muaj, ik shërohu jashtë, thoshte mua. Nuk e kupton ti që këta po të mbajnë për izolim apo të rrafin vetëm që që po merr drejtorinë e përgjithshëm ti, po merr Helsingun, po merr gazetarët e Stopit. Po denoncon. E kupton? Rri, më thoshte mua. Këtu ka shumë të smurë nuk e ngren zarin, më thoshte mua ajo. Kush kujton ti që je që ta ngresh ti zarin këtu, tha, që të kanë dorë ata. Rri urtë, më thoshte mua fis. Ore le të vrasin i thosha unë. Po ta ngren zarin. Ta ngre zarin, unë i vdekur i vdekur jam, i thash, se do kem frikë unë i thash. Se shumica atje ishte shumë si puna ime atje, jo në gjendjen time. Nuk e ngrini zarin nga frika. Nuk e ngrini zarin nga frika, fare. Tjetri ishte kalm krahu nga hekrat, që s'pe ja hiqte doktori. I thash unë, hiqja hekrat ati ti, i thash unë, se po i kalmet krahu, o qan, i thash unë. U kalm krahu nga hekrat, që s'pe ja hiqte ati botit. Ti se denoncove emra të shumë... Qysh lare, i thosh jam. Se na qenë me dhomën, i thosh jam, se e kisha në dhomën atë, te spitali. Ishte kalbur mishi, binte erë. Ai të thotë ishte ai doktori, institucioni atje. Ta ishin më shumë si kriminela, o di thonë. Pse përfitojnë nga rasti këta? Se e kanë synë të hapur. Se është burgu Gramoz Ruçit atje, Taulant Ballës. Edhe ja kemi frikën e këtyre, se këta e kanë burgun. Edhe janë njerëz të tyre me bashkë me këtë Arjan Asani, edhe ja kemi frikën e se janë kokat të Shqipërisë këta. Edhe ja kemi frikën e këtyre. Mirë, Jurges, e kuptoj që je i irrituar, i mërzitur. Sa ti i kanë mbuluar, asnjëri s'ka dalur para drejtësisë. Je i lënduar, e kuptoj gjendjen tënde. Ne Jam tallu me jetën time, më kanë marrë nëpër kam atje edhe që më smurë, më dëmtuan, më mirrin edhe nëpër kam mbanin lidhur, më rrifshin, më sakatonin, më nxinin atje. Për të drejtën time. Mi ndaluan telefonatat 7 muaj nuk flisja më. Mirë, Jurges, Ne do mbetemi bashkë në kontakt, të uroj gjithë të mirat e kësaj jete dhe të përshëndes nga Tirana. Nuk jam mirë fare, nuk e ndjej veten mirë nga kjo. Po më po më po më grryn nga brenda kjo mua, nuk e kam gjatë. Të uroj jetë dhe shëndet. Do flasim, do flasim dhe pas kuintave. Mirupafshim Jurges. Edhe unë të përshëndes. Zoti të ruajt, mirupafshim. Mirupafshim. Mirë të dashur miq, kemi ardhur në fund edhe për këtë live. Unë ju falenderoj që qëndruat me mua deri në fund të kësaj video. Nëse dhe ju keni një histori për të denoncuar, kërkoni që të jeni pjesë këtu në live me Odetën, mos hezitoni të më shkruani në numrin tim të telefonit 069 99 55 698 që ndodhet poshtë ekranit tuaj. Por mund të më dërgoni mesazhe edhe në rrjetet e mia sociale, në Instagram dhe në Facebook me emrin Odeta Dume Mandro, dhe këto janë faqet e mia zyrtare. Ndërsa këtu lart tek fotoja ime mund të klikoni dhe të abonoheni, të bëheni pjesë e kanalit tim zyrtar në YouTube, ku çdo paradite jam live me këto histori të dhimbshme njerëzore. Faleminderit që më ndiqni dhe ritakohemi nesër.